Kun du tubera kun ge mera mir sart no game kosti vi ka ete. Unë me të jëmë qëtu me lisin. Ja kam njës mapi 13 minuta, së në altë kë e ki. Pani me se 13 minuta. Edhe është ta. Jëmë qëtu e ku marrë këtë sen që kitin 19-0 jëmë. Po krejt lisi jo të mdajtë në gati me pluma edhe me energji ose me gjak. Qa ka vjen jo me aeroplani? Ku i shpejtë? Ku, sa i shpejtë, qaj me aeroplani? Fajter? Po dhe? Sko shansë me myte do. Unal, unal. Shumë shpejtë. Për ta prejtim qëtu. Jemi smart kana. 4-1 i hunger. E dhe shkoj. E pataj. Si e tjetri. Po. Po shkojm tash. Ku pëdojm? Ku pëdojm tash? Djat, të rruga, të rruga. Së mëjt se e më posht. Dhe je. Po dhej dhe dhej. Aha. Uuuu. Që të mëjt. Shkoja i me bombe, zotnia. Që edhe njaj? Po tjetri. Shkoj. Shkoj e laj. Jena të i pastru. Dhej në zgudzon kërkush me naprej, kjeq. Edhe të cëjnë ka njerë, zgudzon kërkush. Spisho. Spisho mua, jenë dalë tona. I këtu. Qërë njaj? Qa tjerë, qa tjerë këmë gjyta, mu shumë apë? Qa tjerë të... Qërë të e kalu ujnë? No scope. Prejt ta... Prejt. Qërë nuj është, nuj është. Dyo nuj e. Një shkoj. Prejt. Ko tjetër kësh... Se kapi. Qa u boa, ka divizi basa? Jo ve dhuj ka qaj të i fort të rejtë. O, fort ka gjuj dikush. Kaj? E, dhe një shtu. Qa, veç gjurë. A jeti me asit kalit, ha? Po. Mirë. Jena të mbajt këtë dëjnë. E qka na vynë qëtu tash veç me këqyrë? Ku jonë? Spo mujnë me ditë ka jonë, veç me mujnë me markë. Qëtë, markë i ratë e kitë. Po një me. Qëtë, atje. Ajde. Se kapi. O të më gjujtë. Kur po më gjunë, po më drillet më rëburë. E hek, dikush. Po dhe, surprise. Edhe në Battlefield 4 u kanë. Po dhe. Që një me bombardero ka në vjen eje. E Rahmet i posë. Jo. 28. Ajde. Në një, ja ku më hek. Edhe 28. Ro, nëllë. Shko. Shkoj. Dhe që? Ta është na vynë veç me... Më së dalë dikush mullane për plazh. Po është jënë dika bre... O, kaj atje për ekipë... Që tje mranda. Edhe që tje mranda është dikush. Veç duhet mu shtrejmë në dika mos me mpa. Aj mu mos me mgjujt. Ja, qërë një... Se kapi. E, mos u ardi kush me kali! Ja, e, joni. Jo, valla, s'ka. S'ke e joni. E, heka. Ka jen tash. Ku jeni babalëm? Oj, pak qit. E, vladëm. Artillery. Qëre. Gjënao kjo, anis të gjashtë zero e. Me këtë masakri në të bo. Që edhe një që ty... Po më hekin. A, më zhërë këtë dikosh. Më zhërë. A po vjena? Jo vë më zhërë që më snaj. Ma bre vla, ku shpalëshon gaz dje. Që një e? Si më ka e shumë mirë bre, lërgë është. Ouu, e vullosa edhe që ta. Qërë edhe një, e gjeta edhe një.
Që aty është... Kite moshën temës, po shijet sanë. Që aty është... I më shefëm njëri, që që... Djathën plazhë. Djathën plazhë? Ka dole, ka dole. Përëk, midis asa dhe bës. Oja edhe bëja. U shef të guri. Që të guri aty është? Ej, Nikali. Ku? Në tuk të morë burë. A, morë dhe, ku shëka gjithë që si smoke, morë burë se... Sen s'po shirë. S'po shë. Që aty dika është bre burë u shtresë, si m'ka e shë. Okej, ta tjenë të majtë i gjitë. Që e markirota? Në për plajë. Ikë se kejtë në për plajë di. Ku mërë? Ikë. Ikë të fortresë atje në plajë. A s'ko, s'kena kësi energjia. Ja që. Prit. Ka po anë. Që. Vesh t'i vinut. Kaja që. Oh, ku i kaloj, bre. Që një aeroplan? Ku, e metën. Disable e bon aeroplanin. E u kërë të lu. Pull shumë e parashyte. Që një me fali atja është e. Si sen si m'ka shumë burt kish... Përmas, e përmas. Ku përmas? Përmas një me kali është. Asi është të tërë, të tërë. Të duke shumë. Gjuj. Hate shpejt me mpështuaj, shpejt! Kuku, një plu më kam vynë e. A... Me shrepo. A jo më shrepat. Hate shpejt gjumë a qëtu. Apo më shrep? Qa ashtu? Bravo! Fajmë njerët nacist. Ec. Shpejt e nërë, shumë mërë burë. Ha! Plumi pja ty të ardhë. O, shtu gjujt me asë sekundër aeroplanëve. Hajde. Ka jeni? Kitë bazët jo kena marë, a i kena shtypë. E më grej pjumë. Më mujtë mi markirat, lesë mirë i shkonë. Që pëthu? Më mujtë mi markirat, se së pëshopë, po gjuj pa ushopë. Ama mi da fa topler, o tarafa! Hajde. Ooooooo. O, që bo? Që bo mëre? Ha? Ku ka don kjo me kali, bre? Hajde, pruje që aty. Ma se ke të mytë. A, mytën ej, mytën ej, më kanë zonë dytë me kalli ej. Sa? A? 30 një ej. Gjuja mërë bomben që aty. Ushu këtu shpejt. Qa ashtu. Valla pun përqen që kjo në medik është baba. Mondragon. Baco ka na vjen Mondragon Storm. Po ka na vjen kjo. Tenka bat që tu të bëj. We have lost objective area. Tak görüldü. Juy.
Uuuu, kaš ma kak su još pet, čora ko je Kena, ej, boze Kena, te boji meni jara, ej. A, Fitum. Fitum. A, šok ma mrmanje su kapelčiću koji je trep, čekaj joj video, masalim mu bo share, like, comment. Čare, paž, sute. Džaš mu flag defend. Oni dviti. Bravo, jes. Kena ljuftu, če taš kur smo ja, pjeći Battle Packin? Ma smo.